Një helikopteri ushtri greke është rrëzuar mëngjesin e kësaj të mërkurë në një zonë malore në veri të vendit, duke shkaktuar 4 të vdekur dhe 1 të plagosur. Sipas mediave të vendit fqinj, në helikopter gjendeshin 5 persona, 3 pjesëtarë të ekipazhit dhe 2 oficer. E plagostura ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Ministria greke e mbrojtjes njoftoi se helikopteri humbi kontaktet ndërsa fluturonte nga aeroporti i Larisës drejt Kozanit dhe ndodhi në një patrullim rutinë. Besohet se helikopteri ka prekur një tele elektrik dhe më pas është rrëzuar. Vjojnë hetimet për të zbuluar shkaqet e këtij aksidenti të rëndë.